Presidente të ndërruar të Lëshikus, të rritur me atë frimën e proletarë gjithë vëndër e bashkoni, edhe unë ka semi këshu e urova në mëngjes, edhe më tha, pa e nga që muar fare që, mas më nga që më tha se jam në parakalim, pra, e subkosciencë ne jemi në parakalimet e Enver Hoxhës, dhe në rakosin se mos binde shi për një maj. Kjo është atmosfera në Tiranë, asë një, da më po shikohet varg mjezit, vend e liqenit, të hapin ato domatet edhe salatat edhe të hambuk. Pra sepse ne shqiptarët problemet i kemi aqë mirë sa se kej denë. Neve edhe pse jemi një 100.000 në pak se Kosova tani si shkaku popullësis, për sëri vazhdojmë. Por unë shikojmë me dhimi një diska tjetër. Jemi 4 veta i bëjmë sakrifica për 2 nipa dhe një mbes, dhe sot një ishë prokuror 24 vjetë më tha një gjithë të dhimshme. Rriti tha, e për dashurita se për Amerikën dhe për Francën i rritë. Kjo është Shqipëria e vitit 2024. Kjo është dhe dhimbja ime. Dhimbja ime shtohet më shumë kur dëgjoj që Altin Drumani dhe të gjithë ata të tjerë të spaku që janë kolegët e Rion Velis. Shqyri që mësojmë dje, sepse kisha dilema, kisha në një loj shprese. Por tani kam kryuar dhe një dhe tjetër. Gjithë këta që bërtasin Amerika, alati jo një matë, shërbimi jo një matë që rrinë në vjen në mëngjes me fjallë në Amerikë, këta janë më të korruptuarit, janë të gjithë ata që vjedhin shtetin, vjedhin pasurin e popullit, vjedhin taksët e popullit. Këto përplasje do t'i bëj me një njeri që kam në studio, me avokatin dhe ruar Fatmir Merkoqi, i cili po më shau opozitën do më vishëm keqë, se më kujtojnë një fjallë e vjetër Gjirokastrita e Palortos. Ata ka një fjallë të vjetër. Zdo fjallë që thot Ilir Meta, zdo fjallë që thot Monika Kremali, zdo fjallë që thot Sali Berisha, është fjallë veri haj, se nuk kanë lekë. Edhe Ronald Reagan e ka thënë, nuk të gjëngjën nga opozita, të gjëngjën nga i që i qeveria që ka paratë. Ne kemi harruar këtë nocion. Dhe në Shqipëri, zdo ditë zbulojmë nga një 5D, zbulojmë nga një burë i cili i futet ati drejtori të ajtimit të agjensive të kredive, i thyën kërbishtën dhe sinot gjë. Mi se mene në studio, Zoti Fatmir. Mi se gjitha, mi më gjithë. Unë bëra një si hyrje të vogël të një majtë, se që ne të bune shqiptarë të festoj një majtë me ka që këshu entusiasme, me ka që këshu... Kur një majtë është një protesta e grave të Chicago's vari qilon, për votën e tyre. Komendi jo? Atere, do ishe dhe akord, nëse një majtë, do kthehesh vërtet në një ditë proteste, ku sindikatat do organizonin për të kërkuar drejtat e tyre, për dalë para kryeministrisë, para qeverisë, dhe për të thënë kësaj qeverie, të gjithë drejtat e mohuara të punëtorëve. Kur kena krijuar sindikatet, kena krijuar për një arsye shumë thjeshtë, për mbrojtjen e drejtave të punëtorëve. Nuk e kemi krijuar që sindikatet të ishin leva partish, apo të ktheheshin në OJQ, se janë kthyer në OJQ sindikatet, ku pjesa më e madhe, lufta më e madhe e këtyre që kanë drejtimin e sindikateve është thjesht, po ti shofsh nëpër gjykate, janë thjesht për pronat. Sa desha të ndërhyra, për arsye se pse ata marrin ato qirat e pronave, është një dekret i Sali Berishës, i cili ju thaftë dora që e ka firmosur atë dekret që sindikatat tjenë pronare të kampeve të përtojnë të këture dhe të zyrave, dhe i kanë dhenë me qiratë të zyra. Jo, a i mire bërja të dekret? Nuk e kam metaforë. Metaforë e kam e unë, nëse unë e kam direkt, mire bërja të dekret, por ajo që ishte kërësoria, është që partit politike ndërhyn të sindikatat, i shkatrun sindikatat, dhe këto sindikate pasaj u bënë pronare të pronës dhe filluan gjithë menaxhimin e pronës, gjithë vjedhjet e pronës i bënë këta dhe i shitën, i bënë, i dhanë me qera dhe nuk dihet absolutisht. Do të thonë asnjë lek, sepse sindikate ka një gjë, këto unë jam plotësisht dakord që duhet i shfrytëzonte, duhet të ndjehet të ardhurat dhe në momentin kur ti nxjerr punëtorë në greve, në protest, duhet t'i paguash, duhet t'i paguash, me këto lekë, ato duhet t'i paguash. Në një maj, lekë të asaj tropikalit të durësit, duhet t'i jemi shqim punëtorëve, e kapit punëtorëve në bëllorë, në Voskopon, duhet t'u këmbulloheshin, dhe t'u paguaj e rotimi, t'u paguaj ditën, t'u paguaj... Kjo është ajo sindikate që duhet, por fatkesisht, për 33 vjetë,
në Shqipëri, përveç dy momenteve kulmore që ka sindikata. Kur pas krimit në janar 1991 që krimim sindikatën, dy momente janë kulmore betur. Është 20 shkurti dhe rëzimi qeverisë. Rëzimin qeveris fundit komuniste të drejtuar nga Nano. Po, jam dakord. Në 91, ku e quan, pra, forca sindikatës, bëjë të mundur që ta qoj vëndin në zjedhët parakoshme. Sepse Nano dhe Doreqe, ishte një muaj total, që Shqipëria u paralizuar. Kjo ishte, dhe fryma e sindikatës dhe roli e sindikatës që duhet ishte dhe duhet të vazhdonte në Shqipëri, por fatkesisht, ata u futëm bënda ombrellave të partive politike dhe duke u futë bënda ombrellave të partive, ata kryu një mbretje, bënë ata që bënë, dhe sot sindikalizmi është zero infinit. Pse? Sepse për 33 vjetë ne nuk kemi absolutisht asgjë. Po të kishte një sindikat, situatë dhe aji punëtori dhe ishi mbretur, po të shofë është në përgjyqje. Nuk ka pse të shkoj një individ në gjyqë, shkoj në sindikatë në gjyqë. Por një implishe kontrate. Dakor? Mi po kjo roli sindikatës nuk u bë. Këta thash, po t'i shofësht në përgjyqje, janë gjithë, pëse ke marrë t'i ponë, në kaqë përqinë kam unë, kaqë përqinë, atësut i si janë privat. Gjënëm, ke private se kam vu hotele me emrin e vete, dhe këshu që nuk ta janë këthy në privat. Këshu që ka humbur roli sindikalizmit, dhe do t'dimi gjohë që pas sindikalizm nuk mund t'ket demokraci kur, sepse sindikata nuk është kundështare, është oponent e gjdo loj qeverie. Atere, më thua ti mua, si arritëm deri këtu që kërë ministri deklaron hajde investori, palës italianë, më i thotë. Palës italianë, e ka deklaru në italianë. Hajde një Shqipëri investori se këtu s'ka sindikata. Po, për të vetëm në shqyë. E dhja ta në përseri s'ka nërë. Jo, ka një problem, sepse kërë ministri e vendosi, deklaru mes italisi, hajde se nuk ka sindikat. Pra, të ashtë flasim dhe bëjmë realë. Më gjenjë në një vënd të botës që një sindikat i jebë dekorat kërëministrit. Në Shqipëri, he? Në Shqipëri. Në Shqipëri, në Kinë, në Rusi? Jemi egzemplar. Në Rusi? Jemi egzemplar. Dhe duke qënë me këto lojve pritë... Pa me ti që mendon ti se një popull që 50 vjetë me zipriste një manjë që cikon të enverjë që ditë në tribun të ketë mozaik demokracie, të kërkoj të drejta. Po, edhe jërë, populli është... Këj popull do shëmëltirë në Enverit, shëmëltirë në Enverit e ka gjetur, të Edirama, shëmëltirë që mjekën Edirama, do t'i shtarën votat 50%. Unë jam dakord me këtë mbedo që këj popull nuk e ka kulturën, nuk e ka kulturën, se gjitha njësë kanë kulturën, nuk e ka kulturën në atilë që këj të vetë reagohet. Ti dali vetë zotë, ne, do më thëmë, ti po t'i shofësh, në të gjitha vëndet, a i thotë, do t'i shkoj mrapa bedës, thotë, i shala bëhet bedë, mi njësër, thotë, se njësër të filloj unë punë. Ndere këtu e. Për jo, ma dere këtu, ne kemë, ojtë gjëtë lutëm. Si mund t'i shpegohet në Shqipëri, që e nën drejtori ipotekës, gazetarë, ka dhe, të digitalbi, ka mbetëruar, ka denoncuar, ka bërkësu, den me dosje të legalizimeve dhe zë taksistin, zë këtë thot me votën e së për Orion Velin, dhe unë thot të japë të bëjt legalizimin. Dhe sa ti apliko sa duash, këtë thot që s'ka shtetë. Dhe aji, Kosta Beleja, dhe Beleja, që ka aji, areston t'i se dha në tualet, 400 euro në dikut. Ma sharon që këtë mëllë. Atër e qa pre ti, nuk e kuptoj, qa pre ti se ti e idealistër. Unë nuk presa zgje përsa ko, digjo, bedo përsa ko, nga kjo dhe qeverisje, unë nuk presa zgje. Përsa ko unë besoj se jam njëri ju i parë që e kam deklaruar që këtu është mafja shtetë, këtu ka ndërtuar mafja në shtetë. Dhe kur them mafja shtetë, do të thotë se unë kam bëllë kapitullin me të. Të ashtë i problemi është kjo dhe sindikate. Supozim, të sindikate që janë, me që është një majësën, të sindikata, po të kishin forcën e tyre, reale, a i nuk rrinë dhe i sekundët. Bolë edhe me atë deklarat që bëri në Itali, dhe të ishin qënë gjithë sindikatë, që ditë rrishtë flasu. Për përse të qëtë sindikatat? Kërë të këtë i Berisha, sindikatat i ka bërësua nga taksat,
Po pa e, ta ka një, jam bërë pasanik. Jam bërë pasanik. Kur, sindikata, Edi Rama, nuk e nga qmon, ke sindikata... Po si kanë dymë. Të revolucionit kulturor të kinës, si është do Brusha, ke sindikata të gëmin Dani, që është Gzim Kalaja me shok, se kësi janë modeli kinesi. Këta janë modeli kinesi, këte po pëthemu. Këta nga... Gëmin Dani me revolucionit kulturor kinesi. Nga bashkimin personale, e rupto, këta kam drut, do më dhe vetë me emëri, edhe pjesët tjetër është e njëjtë. Po e do Brusha me babane e Rion Braqës, ishi nën kryetarë në bashkimin personale të Shqipërisë. Po, po gjithë ta... Gjafet do Brusha ka shumë, po, të edhe emri, një agji baba sultan, po, se su di dhe emrat këtyre. Ka një problem, ka një problem. Ajo që thash edhe një, ajo që është kryesori është se u futën brenda kësaj sindikate. Me gjithë atë po të themi gjithë. Dhe kërkuan që ta mbajnë sindikatën në trushtinë e tyre. Dhe po ti shohësh, po ti shohësh. Megjithatë po themi gjë të zinjë. Edhe në Prona, mos kujto ti se në Prona ka vetëm sindikate, janë edhe politikanët marrë na. Po nuk e vënë dyshim që janë politikanë, sepse sindikata ja ka dhënë me qira një biznesmen i cili shumë afër PS-s, Tropikalin, dhe është ndërruar në një parajsë që nuk të le të futesh më. Patjetër. O, të kujtojnë në fusha atë e kamit pionier në Durrës, që vinë dhe gjithë Tirana, vinë një gjithë kësu, futë e të më, pa lek. Pra, e lëmë këtë histori, nuk e kisha këtu, e kisha pak më të dhimshme situatën i dashur. E kisha më të dhimshme sepse, sot pash në për Tiranë që... Që shka ki një maj, vazhdojnë me bukë me vete, ki një maj me dalin ki liqeni. Po, këtë po për të thepë, kjo pra është. Kanë kënaqësi që kalojnë në rrugën e ndaluar, ish bloku dhe marri fëmijët për dorë, më fëmijët e kramë. Ai bloku së nduash fare, leta mashin e të mëllë me dreqin. Vedën të bote kjo vernë për leta mashin e të mëllë, së më interesot e fare. Po ajo duke qenë se, sepse shqiptarët kanë, dhe mëllë kjo popull ka një të keqet madhe. Po qa shie ka të hash një dakë, një dreqin me batanije të liqeni, më? Ate, ma më shpjegon ti, qa modeli ishë këtë? Ta shpjegojmë që liria dhuruar është shumë e shtrajnë dhe shqiptarët, dhe kjo popull nuk e fitoj vetë tiri. Këti qa ti japin, knaqet. Po që ti mendo se ka konceptin që ti japi e dirama? Që ti japi, thash knaqet. Ja pa jem ditë në pushimit, më falë, ati jem ditë në pushimit. Knaqet më me kaqë. Një administrat me 200 e sami vetë, sot e ke pushime, përte. Po qërë, qërë. Aje bojë e radhës tjetër. Herë tre dhe në 600.000 vetë, në e gjithë Shqipërinë. Po jo bo, aje bojë e radhës tjetër, ditë në pende, ditë në, po qa ditë në indë ra, që ishte i fez, ditë në pende, tha bojë një pushim, qëtu në djenë pushim, edhe urdhë dhe pushim. Pa ka për kaqë. Jo, po të ishte ejnë të një majtë, do këshim pushim dhe të henën, dhe të martë. Po, nëndër për radhës tjetër me që ishte i fesë? Fakët të ortodoksë, katolike. A, nëndër. Po, po. Të shi që të themë, knaqën me pak, knaqën me lupë boshë, sepse edhe organizimi që duhet tjetë kjo lojë organizatë, që duhet mbroj drejtë dhe punëtore, kjo si mbronë. Po nuk e gjistonë, në pëse dhe... Po, pra nuk e mbronë, sepse nuk ka, nuk e ka, dhe me dhe e gjithë administratë, e dini unë që e gjithë administratë pagu lekë për sindikalizmë? Pa, edhe. Edhe ja unë bajnë e rogë dhe nuk din kush është kryetari sindikatës, kujtë sindikatit të akonë. Dhe nuk kanë asile mbrojtje. Me gjejnë një kontratë kolektive të një sindikate. Edhe me gjejnë një kontratë të cilën sindikata firmos me punë dhënësit. Ske asë një. Asë një ske. Bëjnë ca kontrata fiktive me bashkit, ata kryetarë që janë kryetarë sindikatës, bëjnë ca kontrata fiktive me bashkit e qyteteve, edhe kur vje puna në fund, fare përfitimin e kam vetëm ata, punëtorët s'ka në zgjë. Mërë të dhe pojë? Pra janë të pambrojtur. Dhe një njeri që është i pambrojtur, mos i kërkoj e sapa ti që është i pambrojtur, kërkoj e sapa ti që duhet të mbroj. Dhe për të mbroj, duhet të mbroj këtu. Qaj në këta që lindën edhe vdesin në sindikat, me gjithë se s'kan lindë në sindikat, se kan arë mrapa në sindikat. Gzim Kalaja, sa vjetë kam në sindikat? E marë, pa e marë. Po e kam dhe mikë dregjin i shajë. Nuk e kërë shajë, sa vjetë ka? Qa ka bërë? Më gjenë një protest që ka bërë, një protest. Që këtu nuk është lënë gjë pa vjetë, që sindikatet dujtë ishe non-stop në rrugë. Qas është vjetë? Që sindikatet ka bërë dhe tyre sindikatës është përbalet me qeverin.
Sepse kur del sindikatet në protest, del me programe pika. Se këtë desha të njësja po ma ndjerë nga mëndet ti, se ti të ndjerë dhe nga boshti i ndërruar. Aja disa ditë saftesa në marë me sindikatet shqiptare, se sindikatet shqiptare nga mua me thanë që 23 ditë në muaj, çdo kryetar sindikate, çdo antar sindikate, çdo shtab sindikate këtu që keni në Shqipëri, shkoka dhe në kongresin e sindikata në Porto Riko. Po, ma kemi. Jemi antarësune që në ndjetë në të njështë. Ore, të lutëm, më thuaj, e ti thua ku vend parate, ku janë këto. Për të përthejmë, ta ku shkojnë atje, bëjnë atë. Ore, këta mbet në avion, ore, këta ka marrë nga tre vajzat bukra, pra nga galuar deputetve. Edhe, ku shkojnë atje, bëjnë si ku këtu kam bo nami. Po, ore. Dakor, në të një kohë që këtu punëtorët janë më të pambëdur në gjithë botën. Tu jemi si, këtë në hollolulu, këtë unë që qa jemi t'i vej. U, da në kërë, këtë sistemi tim që kështë vjetë kjo djali, kjo atin muqa me urë të rëmbullakut, e di kështë kështë daljet më të mdhaja, sindikata kështë daljet më të mdhaja. Sindikata, pa tjetër. Po, e di si ishin daljet, 4 femra dhe një mashë. Po. Dhe më tha një gjithët meshme që... Mund t'jene a 2 e 2. Dhe 2-2 dhe 3-2, që ka. Edhe 3-2. Më tha një gjithë të mesme që kjo presidentja greke, ku ishte e asu, kështë vajtë kryetari sindikatës edhe ishte me 7 femra, dhe kështë thëna jo nuk panoj të bëgjetoj me këta. Pra, ti mos e generojnë likë të mdra me sindikatë atyre. Êshtë pronë, është pronë, janë hotele. A diti që Tirane qafë shtamë se merë sindikata? Po, edhe dajdin e merë sindikata. E dajnë sindikata. Po, edhe dajdin e kambin e pionerve të voskopojë se merë sindikata. Edhe, bedo, para disa vite shumë më një. Edhe, a diti që ka, të, asaj, edhe në Velipojë marka sindikata, se neve... Në të gjitha vëndet, ku kanë qenë kampe, janë të gjithë sindikatëve. Po jo, edhe parat dhe kulturës, parat dhe kulturës bolqizmë, unë u abita, isha në Peshkopi para njave, u abita, që palati kulturës bolqizmë dhe vjetë i minatorve, ishte prove sindikata dhe rafqe dhe më 20 njëzve që menin lekë. Që menin lekë, po. Palati, ajo, kinoklubi i uzinës kësaj të... Burelit, kësaj shtaj uzina atje, që uzina ferrokromit, ishte edhe me Qiramë. A e diti që unë isha në Rubik dhe pash që uzina e Bakrit, ishte pronë e sindikatës. Ate, që më sot i bërë? Pare një nga 2000 e saja, nuk e majme një, dhe më thonë, në vitin, në 2006-2008, nuk majme, është bërë një emision për sindikatët, ku kanë dalë gjithë pronët e sindikatët. Po, për nërë. Dhe abuzime që jam bërë, nësi do kishim shtetë, nësi do kishim drejtësi, po ta temë qëtë, ata, të gjithë, sot, dhe ishim më brënda rejtët. Në të nuk ka. Pra, ka dalë ashiqare me dokumenta të sakta, të vërtetuara katër ciprisht, ku janë pronat, ku shi ka, si janë marë. Dhe absolutisht nuk kënë njërë. Shikon bashkimi sindikatet pavarura, e shikon me njerë pronat, sepse merë sindikatet arsimit e mërë me njerë, merë sindikatën këtë profesionali kjo e gjohë. Më falë, ajo që është në Saran. Po, bra. Në kursi, më lukur. Jo, jo, në Saran që ka kjo validi që e sekuestru. Po, më po. Ajo është... është pronë e sindikatave. Pronë e sindikatës. Dhe vajti gjukata, pa pikë tupi se koston të krevatët dhe përdet. E kupto. Thëse se këto janë prona e këtia, e 30%. Po, 30%, që qa përqinë mund të keshtë në pronë sindikatës? Ka aferë më të madhe se sa shqitja e kampit punëtorëve të Sarandës. Ka dhe më tepër, ka dhe Voskopoja. Voskopoja është më dramë, akoma se. Po, pra ne pëthejmë, ka dhe më tepër. Me gjitha të unë themë se... Asë në gjitha të... Jo, unë të një gjë, që pa sindikalizën, atë që unë e kam deklaruar, e kam shkruar, e kam thënë gjithmonë, pa sindikalizën nuk unë këtë demokracisë. Ti ke mbi 10 objekte në durë se nuk duhet të zemrin? Po me i dirë, pëthejmë. Unë pëtë thash, pa sindikalizën, po nuk pa sindikalizën nuk ka. Gjitho qeveri bënë qef, drejton e qef, kur nuk ka sindikatë. Këto. Kjo është i gjithë. Dhe këta e kanë realizu. Kemi një fenomen tjetër, se neve i sulem i kësaj opozitës, mavri opozitës. Nuk i jo sulem opozitës. Me gjaketa andruar, po.
Unë nuk ishë shumë përgjës. Të ndodhë dhe në botë që të thoi kryetari bashkisë Parisit që isha në prokurori, thot, të kolegët e mi. Qëfar do thot kjo? Ma përkëthejnë qikë mos, ose mu nuk e përkëthejnë do. Atere. Kam qënë brem që rri me ndonë dhe them qaj. Atere. Mafje gjumë e kode. Dhe... Jo me lija nuk ishte lapsus, se lapsus mund bëjnë njëri ju dhe një herë. Po ma në fjalim kështë shatë lapsus. Mund të atë... Pa fjalim, mund të bëjnë një lapsus. Jo, mos kështë lapsus fare, ishte kështë fal, e pranoj që një herë njëri ju bënë një lapsus. Po të përsëritu 7 herë rjesh. Ha? Do të se nuk është mund lapsus, po është një kod i dërguar. Po, ma kod. Pra, ju e një kolekte mi. Kod i mavrës. Ju e një kolekte mi. Dhe ajo që mund bëjë... Po është kod për kërë ministri, ore. Mos valë sëmure dirama dhe do bëtë kërë ministri, mos e kam bremtuar, mos e kaur. Dhe ne raj mu, të banu, se janë mbreu, ore. Ju thone... Ekipi tia që është mbreu për kërë ministri. Pra, ju... Mos thonë, mos e sëmure dirama, ore. Mi të shi. Ore, nuk e di, unë nuk e atë gjëroj shëndetin e kejtë, se thonë që është me kantër sa mi të iri. Unë nuk dua që tjetë. Më falë, ju thatë që ky ka bërë këtu jemi kolegë, gjë që nuk lejohet të jesë se nuk është as jurist vetë, se për ti ishte jurist, hajde, gjysma të keqes. Po e majmë si kur ishin kolegë të vetë, se jurist për jurist edhe themi që është kolegë. Po e që më bërë i përshtypje kush ishte më tepër. Sepse del Fatmir Xhafa dhe bëjnë deklarat tjetër. Nuk e dija keni ndjeka për jo. Dhe Fatmir Xhafa thotë, Eron Belia dhe Edi Rama janë përdhimi Amerikës. Një, që ishe shumë e rëndë. Ta thash në fillimet. Ishe shumë e rëndë. Që të gjithë Amerikën, thonë. Jo, jo, kjo ishe deklaratë djeshme. Ma, po. Jo, unë përflasë djeshme. Po. Pjesë të tjetër kush ishte? Nuk besoj të është e Fatmir Xhafa, që spaku do të ndaloj Eron Velin për t'i pre mandatin, sepse Tirana ka nevoj për këtë, për këtë, për këtë, për këtë. Po. Por mos harrojmë tjetërën, se unë përne edhe e botova, mos harrojmë tjetërën, se Fatmir Xhafa ka qenë kryetari i reformës në drejtësi. Dhe të gjithë mëimet që ka bërë. Pse ti beson të reformën në drejtësi? Më fal pra, ma ndigjom, nuk po besoj. Po bëj analizë, nuk. Okej, okej. Dhe të gjithë njerëzit të vendosur në SPAK apo në gjykatë, këto janë dorë Fatmir Xhafës. Të bëni pyetje zotë. Ti unë nga informacionet e djeshme, po ta them, nga informacionet e djeshme, brenda atij institucioni, po informacione janë, nuk janë se i kam të dokumentume, di që ka pas një përplasje brënda ati institucioni dhe brënda gjukatës, pra brënda vetë spaku dhe spaku me gjukatën. Pse nuk do një dje gjukata me vendim, për e Eron Velin? Sepse, edhe një herë. Ata dje duhet dilte me vendim, sepse Eron Velin është dhënë akuza. Edhe një herë. Dhe kur ti jepet akuza, duhet të dalë me vendim. Edhe një herë po të them. Po këta duhet... Kur i ka rënë dosja ati prokurorit që nuk u paraqit fare që ja pyetit ja bëjnë ata... Kushtu ku paraqit? Po Klodian Bravo, prokurorit që nuk u paraqit dje në pyetje, se ishin dy o për gjëtë. Kur i ka rënë dosja, a i ka marrë dosje në dorë, ka vrapuar në prokuror, nga knajtësia nga gëzimi, sepse mua më ka rënë dosja e kryeministit të ardhshëm. Ka festuar, më ka festuar. Ka festuar. Pra do të dish që kur u bie dosja këtu e para po ta fillon ndryshe zoti Fatmir. Ishte të thash një laf, që më tha një njeri tha, bë çfarë të duash për një brembesa tha, i rrit fëmijë tha për Amerikën, për Francën dhe për Anglinë. Po. Sepse të gjithë këta fëmijë që rriten sot nga 1 deri 20 vjeç janë kontingjent për shëndetin e Shqipërisë, për fillim maternitet refugjatë çat. Bravo, bravo. Ku e kisha idenë? Nëse ti të ardhme në tënde, e shikon të erisa Spiropali, tënde, më tim, tënde, personi tënde, palet fëmive, nëse ti të ardhme në fëmive, pa dhe të fëmive, e shikon të Eron Velia, dhe të Altin Drumani, unë kur them Altin Drumani, ore, Di Pietro, qëfar përfundojnë në Itali, që e pompoj gjithë bota, përfundojnë një njëri rëndomë, neve, nëse ka ardhë një fshatar, nga Peshkopia, të shpëtojë Shqipërinë, ne e pas kemi shumë të letë, mëne, që duham sindikatat, që duham partit, që duham këtë shpëtojë në Altin Drumani. Pse këshu e ke i dendi? Unë se kam i dendi, sepse... Pasaj, qarë duham këshu, ku gëzohet prokurori që i bje dosje e Lovelis, ti prejtë që të mlinë e gjukata? Se që unë presë... Komend i otë, unë i thashtë mjetë, i ndora vërërin ti. Ju i thate, e ndora vërërin shumë mjerë bërë, por
Ka një problem të madhë sepse kemi qenë bashkë në të studia vite për para. Unë kam thënë që është një reformë e stisur, reformë e ndështurojve, kam qenë një ju që kam kundështu totalisht. Më vjen keqë, arre. Ore, unë them që kjo është një reformë e ideuar, e firmosur, nga një mjë oficera sigurimi të cilës kanë marrë gri kartë në Amerikë. Po, e sponsorizuar nga Sorosi. Po, nuk kanë qi, ata a ishë kontingenti atia, ata në shtartë atia. Po, pra, është ka të bëjë shumë kjo. Po, me gjitha të, me gjitha të thash, pa marësish nga gjitha. Qi e qua me gjafë, ti e qua njeri do kudo? Erion Velia, në datën 12 maj, thirri avukat Maks Agjin, thirri gjithë avukat të Tiranës, dhe u tha, nesën do votoni Fatmir Xhafën sepse është me herës. Po pra. Dhe me herës Fatmir Xhafa mori 10.000 vota në lagjen 10. Po. O, zoti Fatmir. Dhe kur ullëm unë me sulë shkurtit, me thotë, po qa të beja unë, ja dash se me tha Fatmir Braka, me tha Maksi, që hajde t'i hapim Fatmir Xhafës. Qa e që Fatmir Xhafën një? Ure Fatmir Xhafa ka qenë kone shalit të një majtë, se jemi në një majtë, se të ndërra të fotografinë. Dhe që qa të themë unë, bëjnë? Po një thuj e kita... Më falj, nuk flash më, haqë, pasuaj. Pasuaj? Unë po të them edhe njerë, nuk e more këto që të thash. Pa e marësish nga të gjitha gjëra. Se edhe bënda, lufta është edhe bënda lojtë, edhe është me keqe. Dhe unë bërë pytje, pse s'ka qenë dje përgororja ty, dhe pse i ka hikë? Ti përgorori i famshëm që ti më thua mua që u knaqë, po të pse nuk ishte dje? Dhe kush ishte për plasje në mjetë përgorisë edhe gjukatës? Për shka për plasje me skorba, me zgjaj për ive? Dakor, pra, dakor. Atëre kush është për plasje e Ramës me Velia? Ashtë ishte për plasje. Thu ti? Pa që? Po po thejmu që kam për plasje, kam për plasje. Mua, e di ku më shpije ti, më shpije në vitin 74, kur themi neve që për plasja me disen me hoqë, zabu këllet dhe koqë të thevdosit, pas taj vajtit me disë kërë, qishke më kështë situatë përduar nga revolucionarë dhe nga komunistë. Revolucionarë janë tamë, si që janë tamë? Nga revolucionarë dhe komunistë, si që janë tamë? Situatë për Shqipërinë është kjo, situatë për të mirë në vëndit. Oje, po ti ishe për të mirë në vëndit, atë e këthejmi kemi mirë në vëndit. Atë e ndako, këthejmi kemi mirë në vëndit. Kush ishe djathë në Shqipërinë? Ma ljerë të djathë. Si, po se doni pra, si këtë se doni. Edhe një e ndashëm. Edhe një, në kushtetutën amerikane, në kushtetutën amerikane është e sakshonuar. Është e sakshonuar. Edhe një. Opozita nuk ka lekë. Opozita ka fjarë, ka shërin, ka lafë. Qeveria ka lekët. Që shkjo lekë? Pa lekë. Që shkjo teorime, e opozita s'ka lekë? S'ka lekë. Që shkjo, po për që duhe lekët? Më falë, e djathë nuk futët në të rejeza kam lekë, a s'kam lekë. Po futët me ide. Po me qaj dhe, më? Si, po qaj dhe më ndonë në Shqipëri? Po ty të dhe, më falë, ty të dhe, kretari partisi, cili pretendon që drejtoj opozitën edhe futët me taurinë e Leninit, më burë. Po qaj dhe më ndonë në Shqipëri? Më falë. Nuk ka folë opozita për pensionet? Për qërë? Nuk ka denoncuar? Po jo, më. Jo, më jo, po të them jo. Dutë për dhjithë fletë. Po jo, më jo. Miro në akord. Jo, më po të them jo. Sepse po të them, më jabi, më jem një rrugë që ka kërku opozita për shpopullimin e vëndë. Me që... Një mi e erë ka të dhe dhjithë fletë. Po të një zgjidhe që ka bërë. Po qa zgjidhe nga më zgjidhe? Pa boj pra zgjidhe. Qesat e kashës? Me qesat e kashës? Boj me qesat e kashës ta boj. Po jo, më një. A, jo. Atere, ju thoni. Neve edhe ti në studio, mësillesh një djallë plankëprisës shqiptarë, që fajet pëse su bërë ti i cakë, bërë kam për ty, e? I ka baba jotë. Po pëse kush i ka? Pëlle. Më falë, kush i ka? Pëlle, më i ka... I kanë ata që kanë lekët, që kanë tenderët, që kanë pushtetet, që kanë tunelin. Pedro, po pilot kështu. Ata që firë mosë. Ata kanë pushtetin, ata kanë të përshkërkoni që t'iki nga pushtetit e tere. Majnë më pushtet. Vazhdojnë më pushtet me këtë lëtëorie. Po duke shara... A i kanë lekët. Qa lekët shme? Spytë të shara opozitën, bën propagand në Edi Ramës në surën time. Po pa. Shara opozitën. Jo me jo, unë kam i shpinë time. E kuptoni apo se kuptoni? Duke shara opozitën në studion tijë, bënë propagandën e Erion Velis. Vazhdojnë pra me propaganda, dini me propaganda, bërë propaganda, flisni, edhe flisni, edhe kujtoni se të datë, dhëta bërë një këtë. Për qatë bëjmë, si qatë bëjmë? Bërë pra, e ke marë për sipër, nuk e po të të hikë të zëtëri.
Pa, bëja ti më, di, kërë parti ti në bërë. E ke zonë di veni. Po, ore, unë, po, po, nuk ta hapë unë atë partinë demokratikë. Si? Nuk ta hapë të Berlusconi partinë demokratikë. Nuk ta hapë. Nuk ta hapë të hapë partinë republikanë amerikanë. Jo, moja, nuk ta hapë. Po, nuk ta hapë Berlusconi partinë. Nuk ta hapë Meloni partinë në dhuratë, ore. Ore, qa vjetë shofat mirë? Ku jetë ti, ore? Ta hapë Vučići partinë në dhuratë? Qa është partia? Partia është prone aty që ka kryuar. A seti aty. Kusi ka kryu? Pa, i ka kryu. A, ta vazhdojmë dhe prone. Ja merë Macronit partinë tijë, ja merë e Merkelit partinë. Vazhdojni me partinë. Pse më fletë për një surrealitet? O, nuk është surrealitet, për realitet. Ja merë e Merkelit, ja merë Cameronit partinë. O, e doni kështu, e pronë. Vazhdojni me me partinë. Për kërëtë më burti, aja burti. Pa të sirë të më sundije, më shërë për zitën në emisionin tim. Më falë, personalisht të ti. Personalisht jam regullë, për shka tim, s'ka internet, s'ka mirë më afshë. Po më them, kush është opcioni? Një më opcione ka opozita, ditë për ditë i ka. Qa? Po vete po përplasën me maletonë, me zjarë, me gurë, me gjitha. Qa të bejma? Vazhdoni, vazhdoni. Po, qa, vazhdoni. Qëfëse është, qëfëse është kjo, sori. Më falë, qëse ke zilë, sot e një më dhe djetër vetëm. Për se zilë, më se nuk të nërë. Ate e gjeje rrugën, për zëtëri. Gjeje rrugën. Po, qëfar rrugën, më ti thua që, ore, ty të shqetson pëse Shaudumani një lirmeta, pëse tha Monika kërë madhe ashtu. Mu të shqetsoni, mu të shqetson fajem. Pa të kamo të shqetson juve. Mua nuk më shqetson asë gjë, bedo. Ty të shqetson pëse... Mua më shqetson pëse këtë kom ka rritë këtë e gjë. Mua më shqetson që nuk ka opozit. Këm shqetson mu, nuk më shqetson kërës e tjetër. Ska opozit? Skam. Si, se opozitë është kjo? Opozitë një toze. Opozitë është kjo? Një toze. Një toze është Ilir Ali Mehmeti, ja ta di të alemë plëngonë. Një toze është Belin Këllëqi. Një toze është Tomo Realizot. Një toze është Gazmen Bardi. Po e të gjithë di një toze. O pra, dilën e ti se në vënd atyre ta bësh në këtë regjim. E kam bojnë. Para këtë regjim në të regjim. Mosu po me jak, unë edhe sot e bëj. E kam bërë, e bëj, do vazhdoj të bëj. Nuk kam probleme omë. Unë them, zotri, më gjep një zgjidhe dhe më bo një zgjidhe në e këtë veni. Nuk doni, që fëse ju thoni që kjo është i pa poshtur, kjo është këtu, kjo është këtu, fillojmë shajmë popullit, më regullu nga vazhdojni. Vazhdojnë, nuk kam sot e probleme. Nuk shaj opozitëm, unë shaj, oje. Juj, qa që një sharje se ka i koncept? Sharje është, mërë? Së sharje, mërë? Unë të kritikoj që ka sharje? Po, si, sharje. Unë të kritikoj dhe të të sharje? Po, nuk ka për të kritikoj e pozitë. Si, nuk ka. Po, për të vazhdojnë maksimum nësë. Po, të vazhdojnë atë e, kur thua ka dhe maksimumin, do të thotë që ti me gojën të në prano që këj nuk rëzohet. No, nuk të thashtë. Po, ti thua që këj... Kjo opozit, dhe e ka dhërë maksimum dhe rëzën nuk ka qatë kamilua. Po edhe me metodën Fatmir me koqin nuk rëzohet. Si? Edhe me metodën tënë nuk rëzohet. Me metodën time? Jo, me metodën time. Nuk e qarë opozit. Me metodën time se ke provu. Gjuna nga zoti. Edhe metodën time se ke provu, kështu që nuk mund nga përshë. Unë i vlerësoj shumë për pjeket atyre njëzë. Bjetes atyre njëzë. D'akord, bjetes? Qa mbjetes? Që shkëm bjetes? Mbjetes, se kaluam nga një majtë opozita, pëse nga këtëve të opozita? Nuk, ore, unë e këtëja t'i ku më dhemë mu, ma. Ore, ej. Ej, unë e këtëja t'i ku më dhemë mu. Unë nuk e këtëj të ka i që unë e kam bërë dalje, nuk kam punu më më ta. Ore, ti mund të kesh në një lojtë të drejte, largë e largë mund të kesh, që ata nuk të përfilin e nuk të shpërfilin, po posë vajtë t'i esha... Këtë përfilin, ma? Të posë vajtë t'i esha tje, nuk të thret një jore, se të gjitha ta luftojnë me vete në tyre. Këtë vete, ma? Këtë vete, ma? Unë luftoj me alternativë, më luftoj unë për postë. Për që alternativë? Kam 33 vjetëm në politikë, bedo. Që alternativë? 33 vjetë. Që alternativë? Alternativë, po. Pse, është popull kjo që i fletë për pensionet dhe të zgjonë? Është popull kjo që i fletë për ato taksat e shëndetësit dhe të zgjonë? Është popull që i fletë për... A kamë që ma dhe flasën e bëjo? Po, po, folj. Më the për alternativë. Që alternativë kam unë? Po, alternativë e ime ishte, se 6 javë nejtë atje. Dhe që ishe alternativat? Ndalimi shpopullimit, bëni minimumin jetik. Pse se po? Pse se kërkun? Pse nuk e kërkun parlament? Po jam e bërë minimum jetik. Që vlerë ka? Si qa vlerë? Shka vlerë. A, po që fësi se kuptoni se qa vlerë ka, atë e më regu, dakor, dhe mjë dhe bisedë. Pse do rrinë një pijim se bërë ti minimum jetik? Pa tjetër, pa tjetër më do rrinë. Pa tjetër më do rrinë. Si, po për që ikën një pijot atje më? Me që ikën ton një pijot atje më? Se pse shteti atje i e pajam për thangë bu.
Sepse sa këtu ishi priti si sepse i lipi i mikën, sepse Edi Rama mbasi i hengi Fetosnanën. Hengi, hengi, vëmë e vëmë. Boni, boni, hengi sa një berishën, hengi sa një berishën. Boni, gogot, boni, gogot. Boni, jepi një forca, jepi një forca dhe mushin i meni një popullë. Tani ishtë futur dhe në shtëpi bure grua i njërmetës dhe në dërë të kasë. Ore, jepi një forcë, jepi një forcë dhe të regojnë një këtë popullë që Edi Rama shumë i fortë, shumë i fortë, i pa thyshëm se ka legun, ka këtë, ka këtë, dhe ju në popullë rrini, ikni. Kjo është propaganda që bëhet për Ramën. Kjo është për Ramës. Kjo është për Ramës. Që ne nuk kemi që bëjmë, se është i fortë. Jo, më jo, ke që bëjmë që të lusë Zotin. Për përshemë. Jep alternativën. Për që alternativën? Jep frumën. Kur t'jap alternativën? Ore, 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 jenë vetë, rejtojnë të realiteti, se më e përsi e Dirama. Se Dirama thotë, kur në shanë rajunë, thotë shanë Shqiprinë, ku shanë e Dirama. Ku shanë Agatin, shanë Shqiprinë. Që shkjo është të rrimër? Ku shka thotë për që? Për kështu duat i atërë, që atërë, ku t'jap alternativë? Po nuk dëgjon më. Po jo frymë zotri tash i amar. Po çfarë frymë? Çfarë frymë? Po s'ke frymë. Më fal. Nuk ke frymë. Mungon frymë më. A nuk doni? Se nuk doni, unë nuk kam asnjë gjë më obe. Po më do ti ta bire nuk duam neve. E realiteti është ky. Po ku që e zgjidhe? Cila është ajo? Ti ta mbush. Ti la të atë. A kam si zgjidhen e bën ti që ke marrë për sipër për ta bërë. Nuk e bëj unë. Unë vi pas teje. Po të të qalën ty atë flisje, ti ishe gati që pse e Sali Berisha, pse e Lulë Zëmbasa, pse e një meta kryetari për jetësëm. Vitrin, a pas kam pakim private. Më regullë dhe da. Më regullë. Në thëllë. Unë kam kërku në opozit, në bënda partijës, që të kuptonë, kam kërkuar fraksionet bënda partijës. E kënë statut dhe nuk i pranojmë. Urdhë dhe bërë. Pse nga statut i përvojmë ne? Po e po them kryerë fraksionet, mërë në partijës duke, sepse fraksionet bërë në partijës është alternativë. Ku që ka në aluar Mëslim Murrizit bërë fraksionet, flasin si dojnë bërë në opozitës, fletë më, fletë. Jo me caktojnë ju më, i caktojnë kush është fraksion, kush është i përndjeku, kush është reakcionar, kush është i cakto partija. Nuk është me caktimë, nuk është me caktimë, është me alternativë. Për që alternativa më të nëmërë? Kështë që alternativa që nuk i ka thënë opozita, që nuk i kemi thënë në premisione, këti popullë. Po s'ka bëmë, po t'theme dhe nuk e bëmë vetë. Ti vetë po thua që janë parti private, vetë të një thurë. Jo private, me jo. Partia është mundi dhe djesa i një njerius. Si që ka bundi? Po e përme se aji, frimë ishte Merkeli në Gjermani. Ajo e mundi të partijë. E boni vete, apo e mori? Kujtë ja morim? Ha? E bëri vetë, bërë. Si e bëri, bëri partim vetë, Merkeli? Ja, po s'ka aso, Gjermani... Ata që vetë i nëzirë, vetë thoni mos ka aso. Mos e ka aso, se Gjermani partia... Mos ka aso, mos e s'ka aso, unë s'përmënda... Që kur shkruja shteti Gjermani? E re, unë... Që në 1450, e keqja ime është, unë bëj krasime me tujtë. Unë bëj krasime me vetën ti me këtu. Shbëj krasime me tujtë. Ti hynë në ata 100.000 opozitarët që jini opozitë e opozitës. Jo, ne, unë hyke ata që unë jam bëdë për këtë vënd që të bëhet. Okej. Po, edhe për këtë kom dhe luftojë desa të kemë frimë. Sorry, I don't understand. Atere, më thuaj... Nuk mund të pranoj, atë që shofë, që e shofë, më stafenë. Qërë, jo, nuk shofë. Pasaj në ka bëjmë, që të dunë, unë nuk kam asë që. Unë nuk kam absolutisht asë që, unë nuk pretendoj. Nuk kam e që... Unë nuk është se i them pëse zhurë t'i posë, zërë e zotri. Një minutë. Oja ma, kur ti ma nge kartonin bejdo 120 vota, se po nge zërën të shi. 120 vota. Dhe sot ti që e futë e sorësi mëjna në kushtet tut. E sot qa sorësi. E ke ngrit 120 vota kartonin. Zotri, i ke nërëqu 58 nejnë të kushtet tutës. E ke bërë amët pa prekshëm ti, me votën tënde, sepse ke thënë që më qënë mos besimi kërko vetëm kryeministri. I hoqin të vetë presidentit. Si, i ke bërë tipra me karton. Edhe të shimë të thuti mu nuk e kam fajin unë. Tani, atë reformën drejtësi bënë që një prokuror, dhe tjetë 20 vjetë prokuror, që të bëhet prokurori atje. 20 vjetë juristë e avokatë. Jo, prokuror 20 vjetë në profesion, prokurorisë,
Prandaj janë ata atje. Se kur ju thosha unë që Rama do t'i heqi të gjithë ata që nuk do, do të mbaj ushtarët e vet. Jo, s'është. Urdhër sot, pse shajnë sot? Pse shajnë sot? Ata e kanë votu, vetë e kanë votu Beto. Nuk e kanë votu asun as ti. E s'kam pse mbroj, asun as ti. Pa atë që kanë bërë, e kanë bërë vetë Lëmshin. Nuk e bën ne. Se nuk na pyti ne njeri. Se në çdo seminar unë dile kundërshtari numër 1 i reformës. Me këtë epitet u përballja unë. Dhe kur ju thosha unë ty, deklaroni një herë që ka rënë sistemi, pastaj do të bëjmë, se reforma drejtësie është reformë shteti, nuk është reformë e një gjykate. Është reforma e shtetit. Dhe në reformën e shtetit ti hoqi presidenti, hoqi gjithë kompetencat. I dhe kompetencat kryeministrit me votën tënde. E futë Sorosin brenda. Dhe sot Sorosin përtetë dhe mulëret për Sorosin. Si? Vend vasal je ti. Ah! Kemi vend vasal. Ah, dakord. A deklarojnë, ta deklarojnë, jam dakord, po vetëm ta deklarojnë. Ashtu je, si Nicaragua, ta deklarojnë, si Panama, edhe, ta deklarojnë për atë që unë i thoja, deklarojnë, jam dakord. Se nuk e thotë çdo moment e rëmbraqja me atë dhënë, Amerika. Po të gjithë thonë Amerika këta, ta të njëjojnë parlament, njëjojnë në parlament, të gjithë papër e shtip, në gjdo të jali do përmenin, o bashkime Europian, o Amerikan. Të gjithë papër e shtip të asinojnë. Se kur më delë mua dhe më thua mua në mes parlamentit që Edi Rama kujdes se partia socialiste është aset kombëtar. E unë them ty një idiot, të quash aset kombëtar partinë atë parti terroriste që ka vra, ka pe, ka vjedh, nuk kalon gjopa po dhe unë të quash aset kombëtar? E ti them vetës unë idiot? Ja, harroj. Dhe ti thua pse flet, flasem dhe më shpirë. Nuk flas, as për këtë, as për atë. Flasim dhe në shpirti, po, këtë e them, se nuk shken mi gjagun e varëve parëve të mi, ta harrët gjithë kush. Letë më shaj, letë më qujnë, qëtë të dunë letë më qujnë. Nuk ka nëzë, ajo që është e barë dhe shë barë, ajo që është e zezë dhe shë zezë. E i përqeho si përqeho, nuk mi intereso fare. Në më të akorda, nuk të kundështova. Duan, të dygjojnë, sepse, inceratorët, bejdo ma, majmen, inceratorët, njeri u parë që i ka që dokumentin e rëmvillje si jam unë këtu. Kam folë për dhejat, këtu me këte emision kemi folë, bashkë, për dhejat që pagushin lekë, bashkë kemi folë, për herë parë. Kemi folë, kam folë tu për portin e Durësit, i pari, edhe u kujtu mëta mas 8 mujësh, 9 mujësh me folë për Alabajin. Dakor? Sot, flasë, kam 6 mujë bedo madhe që flasë dhe themë që është kontrata e Eko Tiranës për pastrimin e Tiranës. Asur në nuk fletë, më falë. E pëse të thutit qajtën e, ja pa këta janë, po unë i kam konkrete, se e ke pati onën se qa pisë ligu është. Urdo, ma është një kontrat që i vjeqaj e ti me mendra gjetën atje dhe ka zonët e plenave, ka nëshu në i gjo? Jo. Urdo, ta pra, ate të përqeju, mi është të përqeju qatë themu, unë nuk jam, aty se sa vle ke vjetë, a ke vle 5 jetë, apo ke vle 6 jetë, ato ti zhjetën ata ma, unë godas politikisht, ka që gjotë godasut, unë ka që themu, pesën tjetër të bënë qatë dunë. Së më interesë fa, unë them të bësh fraksion me në partijës, nuk do, mos e bomë, nuk kam asgjë. Unë hedh alternativën, nuk pëlqeu, s'pëlqeu ç'a themun. Pse unë me zonë nuk e bëj? Absolutisht. Ama për ta thënë, jo për ta thënë vërtetën do e them. Ndash ti vi mirë, ndash ti vi keq, ndash ti vi këtë, ndash ti vi atë. Ç'a ti themun atij? Ai del atje më thotë unë, ti je armik. Kryeministri i Shqipërisë thotë ti je armik, më fal. Që të themë të ebërëm? Jam dhe kërë në të ebërëm. A pra, tash më dhemë shpirti, se unë shpesin e shofë të opozito, dhe unë përne më dhemë shpirti, përne flasë, se shpesin e shofë aty. Unë nuk e shofë shpesin ke e majta. A po që e gjithë majtë, vazhdojni më dhe, vazhdojni atërë dhe, që të themë, nuk ditë flasë në i lafë më të ebërëm. A, detyre ime është të thejmë, ka që ka mundësimu, dhe e këtu, unë nuk ka mështëri që këtë i bjëlla, se të ke mështëri që këtë i bjëlla. Ka mështëri e dira, se ti me ndonë se dalin kota ta bleni vevzi, së në mindozi, apo lojnë dhe bjëlla, apo dalin kota. Jo me i ka bleja, ka bleja me gjithë me dhe ka të bleja. Po dhe që e që përështë? Po për të rëmë të thejmë, unë ka mundësi, thejmë atë që ku ka mundësi do të thejmë, ku ka mundësi për të mbëj një gjë do të mbëj. Po, ama, nuk rri pasiv. A, edhe që, kur i zullur, nuk jam,
Pse? Kam lirin timëm. Liria shumë e shtrenjtë. Dhe unë e di shumë mirë. Ai që thet i shtrenjtë njëri. Po. Sepse unë kam lirin timë. Dhe unë nuk shken mbi lirin timë. Po ma fale lirin, është shumë e shtrenjtë liria. Unë kam të thet njëri se nuk të lirin njëri të flasin në studion timë. Po se shdum pra, nuk e ndu të vërtetëm. Dhe unë servilizm, servilizm s'bojnë. Nuk bëjmë servilizm ta dëgjojnë gjithë. Unë me kurrist ullu nuk rri, unë rri me kokën lartë. Sepse të gjithë që kam bërë për 33 vjetë, i kam të mijat, nuk i kam të sponsorizuar nga askush. Nuk mi ka falë njëri, nuk mi ka dhe njëri. Gjdo gjë e kam time, personale. Dhe do luftoj pap, ashtu i vetë ndërë, 6 javë dhe Itali. Vetëm, s'ka rëndësi. Sot, ngri e njënësit edhe thonë, minimumi e tikë pëse se vejnë. Se në atë konë nuk e dishim farë se që ishte. Kjo është gjitha. Okej, e tha të gjithë, më tha të miri, e lashtë të thoshte, nuk ju ndërhyra, sepse duke të sikur edhe unë imponohem të ftuarve, ju uroj një ditë kthjellimi, sepse ditë proteste nuk është kjo. Se nuk kemi askërbiste neve ta bëjmë ditë proteste, një ditë kthjellimi, një ditë një monolog për të bërë një bilanc të halëve tua e familjare në shtëpi, edhe në përmjet atyre që tha Fatmiri. Si Fatmiri ka shumë pak Shqipëria, zdo dite rallohen, unë dajma në studion dhe nga të moj, sepse më shërbën fjallet tia, por ditë them që Shqiptarët janë shurdër. Faleminderit për vëmendjen. Kompania Lajthiza sjell produktin më të ri Tetra Pak që mbron ujin nga drita dhe oksigjeni, duke mbajtur kështu cilësinë e ujit të paprekur derisa të hapet. Përbërja e Tetra Pak është nga 81% burime të riciklueshme, duke përfshirë karton dhe plastik me bazë bimore nga kallam sheqeri. Si inovacion me dëshirën për të reduktuar ndikimin mjedisor dhe njërisi për zgjedhjet e konsumatorit. Lajthiza, uji i pastër pa mikroplastik, është projektuar posaçërisht për fëmijët e vegjël dhe të gjithë familjen.